Në kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, ka bërë me dije se mosarritja e konsensusit të gjerë politik rrezikon procesin e dialogut me Serbinë. Ai ka thënë se me mos përfshirjen e opozitës dhe shoqërisë civile, ky proces do të dalë pa suksesshëm ose do të dështojë. Aziri ka thënë se do të ishte mirë të arrijet një marrëveshje konsensusi për dialogun me Serbinë, për zgjedhjet e reja, për agjendën europiane dhe për formimin e ushtrisë. Ai ka mbrojtur qëndrimin e tij se Lugina e Preshevës duhet i bashkohet Kosovës dhe ka bërë me dije se kjo çështje duhet të diskutohet në kuadër të dialogut me Serbinë. Aziri ka paralajmëruar se në vjeshtë Kosova mund të shkojë në zgjedhje të reja, pasi sipas tij do të ketë angazhime intensive.